Ndërkohë një nga dasmat që është përfolur më shumë ka qenë ajo Arban Osmani dhe Eduard Gishtaj. Sigurisht dasma ishte private, por nuk munguan të ftuarit të cilët kanë publikuar fotot e tyre në Instagram. Ne do ndjekim një herë të shkurtër dhe rikthehemi në studio për ta komentuar. Dasma Arban Osmani dhe Eduard Gishtaj bëri shumë buj, megjithëse ishte shumë private. E gjitha që ka dim ishte fakti që ceremonia u zhvillua në Toskan. Fotot e të ftuarve që ishin në dasëm pushtuan rrjetet sociale, Arber Hajdari dhe partneria ti ishin veshur të dy me të zeza. Partneria ti Vlera Hajdari me një fustan deri në fund të këmbëve, pak të qarë, ndërsa Arber Hajdari me një kostum. Nuk mungoj klasi as termen të pesa me bashkëshortën, a i kishte veshur një kostum gri, ndërsa bashkëshortja fustan veror në gjur bezh. Eraldo Reqa kishte veshur një kostum me klas, duke alternuar me një bluzë sportive. Ndërsa Gjensila me të bien ishte veshur tepër verore ku nuk mund të mungoni lullët, këto të fundit nuk munguan as tek Gjemi Shehu. Zotja Mirela, si ju duken këto veshje? Atëherë, në dasmën e Arbanës, kam vënë re që të ftuar të paktën ata që kanë postuar, sepse ishte shumë private, janë përshtatur shumë vibe-it të Toskanës. Fustanët linot, lullet, ngjyrat, realisht më kanë pëlqyer në përgjithësi veshjet, duke filluar nga Gjensila që pam, meshku gjithmonë elegant me ato kostume që zakonisht e kanë pak më të thjeshtë kombinimin në raste të tilla, por që në përgjithësi të gjithë të ftuarit e dasmës që unë kam parë që kanë postuar në dasmën e Arbanës, janë përshtatur aq bukur atij vibe-it të Toskanës që realisht është një ëndër për çdo vajzë. Faktë në stilin dhe në shijet e mia është shumë Toskana për një dasmë, është shumë romantike, është shumë e bukur. Kështu që mendoj që ftuarit ishin përshtatur vërtet shumë bukur, kanë pëlqyer fustanet, edhe eleganca e Arber Hajdarit me bashkëshortën, edhe fustanet e Gjensilës. Këto veçanet që më të bukur. Pak a shumë se nuk kemi pasur edhe shumë fakt foto me të ftuarit. Më ka pëlqyer edhe vesha e Sara Hoxhës, një fustan shumë elegant krem, që i shkonte shumë Sarës, duke shumë elegante. Këto kanë qenë veshit që kam mundur të kap nga kjo dasëm, por realisht kanë pëlqyer. Është realisht është kultivuar shumë tani moda në Shqipëri dhe nuk u mbasin asgjë celebrity tan.